CD. Что? Дальше то, дальше. Что будет? Thanks again, Arsho. Merci, përpara më këtë thirë vetë, gjithë tash e ke bojë stafin shumë marë. Thash nështë po. Falim dire, të arbor shumë. Gjua. Brini, falim dire shumë që e rëdhe. Që shi? Pëlqen shumë kostume. Falim dire shumë. Ani pësës është i brendi tënë, po nështë ta këmë pas knatësin me vesh në kostume. Pa tjetër, pa tjetër. Unë sot këmë arë pak i pa pregaditun, se s'këm qenë kësajde, po... I pa pregaditun në që aspekt? S'ko marrë me dhurata. Aha, s'ko lidhje, nuk ta zohë për të madhe, s'ko derë. Po, shumë shpejt kemi. Po veshën të ndaj, ki komplet për i brendit tona, po i kombinu shumë. Ta shë zbudzoj me vesh, kur gjë, së mdojnë me vesh diqka tjetër. Ta shë kretë qaj prodhoj vetë, përveç këpucave. Okej, bukur shumë, shumë dhe që anta. Edhe, po e njësi me brendin, ma se ta të spontane, kështu. Me qenë se thuhet edhe në prezentimin e brendit, ose pri momenti që është një drena bazi nga estetikja, nga ju nga brenda, se qka e personifikon, me thonë, drenin. Apo mirë është krejt vetë me ndoshta dizajnimin e tëne, edhe të linjes edhe për femra dhe për meshkuj, apo edhe ka dikush këmbro? Jo, kësha pas qef me qenë qa që zoti, po absolutisht nuk bohën gjitha vetë, është një stafi tonë mas që punën, edhe fabrika faktikisht numëron dikun dërin 60 punëtorë që punojnë ditënatë, pjesa me mua dhe gra. Kështu që unë thjesht edho atë ndikimin teme dhe idete mija, po jënë komplet njerës tjerë, me në krye Felis Emanuel që është bashkëpunare, e cila do me thonë e cila i koordinon gjithë procesin, dhe normalisht asë gjosë nëzjerët pa emiratuune, se funditës është emë një emë, edhe është diçka që më përfaqëson mu. Pa tjetër që kam e të kujtu në mu, sepse është shia jemë, mundet me të pëlqy ose mos me të pëlqy, por qëllimi soj është me përfaqësu një pjesë, me të regu një pjesë tjetër të shies të emë, ju vetë muzikë, po mendoj që kjo ka të bëj me artistin përgjithësi si koncept i plot i figurës një artisti. Dhe njëri u kur bëndi që kam me shumë dashni, si në këtë rasti për brendin, nuk besoj që mande i ka vena aty për me u tërhek, po normalisht që ndështa me kalimin e kohës e kupton që po ta merë një pjesë energjisë dhe të kohës. Absolutisht. A ka rritë ndështa me t'i kalu ato prit shmëri që i ke pas në fillem, me pas pak një farë balon se okej, që ka që kohë kom i kushtu e ndështa me t'kalu për te i qasaj? Po jo, kjo është një punë e përdirshme që unë e ta shëpoj. Pjesa e koncerteve normalisht është prioritet për musim, se unë funditës jëmë muzikantë, jëmë kantautorë, që po i thojnë në Shqipni. Por pa dyshim që e merë një pjesë të madhe të energjisë, po edhe entuziasme është shumë i madhe. Unë preokupo me këtë, sepse më interesan. Edhe është një dritare tjetër, si thjesht një biznis i ri, edhe pa tjetër që duhet me akushtu kohën, edhe normalisht që rezultatet më ndej nuk mungojnë, është diçka një proces që unë e kom po, që kam e i marrë disa vite, nuk është diçka që ndryshon ose ndodhë brenda natës, por është një rrugë e gjatë, e cila e kërkon përkushtimin edhe punën, edhe besoj që është duke u zhvillu dhe duke ecë në trend të mirë. Apo është ma profitabile nga ona financiare së sa muzika? E këtu detaje ma dhe, ndëgjo, kjo është fillimi, po jo, këtu e në detaje që në funditës nuk i interesojnë as kujtë. Okej. Por unë e besoj që qka të qepon, edhe nëse e këpustari mirë, edhe nëse e ortari mirë, edhe nëse e qka të që bënë nëse ja kushton kohën edhe mundin edhe ja bënë hyzmetin që dojnë. Tërë rezultati nuk mungon. Na kemi folë, në fakt për mes gëzimit, producentit, kemi folë që një kohët gjatë për me të pasë edhe unë vazhdimisht i dojshat. Shkry prap drenit, shkry prap drenit. Për para ti më ke shkrujt edhe më ke thirë gjithë vetë, tash si duke... Po jom për shdo ditë, në është ta gëzimit ka shkujt për unë jëmë kumë këtu live, kështë që s'pët jave full me shikus një herë, po me shumë qipë. Jo dështa me tregu që jemi shokët vjetër. E vërtet, po që jame. Edhe vazhdimisht në cajke, se më këtu me dojnë të kjo që nuk ishë në Kosovë, nuk ishë në Kosovë, a ke pas në i lëvizje diçka, ke qenë për... Kom qenë këtu kohë, kom qenë edhe
edhe me dëshirë dhe pa dëshirë pak jashtë vendit, kështu që momentalisht jam këtu, kjo është e rëndësishme, edhe besoj që gjanat rregullohen. Okej, mirë. Po talo me kash, po ta respektoj me qenë se s'po donë ma tjepër me ju fut kësoj. Cila ka qenë blerja ju të mashtraj që ti ki bu për një vishja? Se majmë janë, une vërtet i kom kushtu gjithmonë rëndësi të madhe edhe po kur s'kom qeni i varun edhe kur s'kom qeni do me thonë me gjdo kusht me pas një brend. Po, kom pas qef me mbullë dhura diqka shtrajt po me blivet. Kusht ka bu, kusht shumë e qëtë ka bu. Une besoj që është shumë rëndësish me qka të që vesh me të najtë mirë, se ti mund është mu vesh edhe Armani po mos mu duk mirë. Edhe mund është mu vesh edhe Zara dhe mu duk mirë. Po shumë rëndësish me qaj që e vesh me reflektu diqka, edhe me undi mirë, s'pari. Normalisht edhe, adin, dikuj të rinë ma mirë, dikuj të ma kesh varët edhe i proporcione edhe, po edhe janë njësa unë i pak si kreator i modës. Po, nuk është të smuj me të adhonë sa të pitet nga një prej djemve ma stylish që kemi në këtë industrinë të mundë të muzikës. E që është kompliment, sepse si që the, që ajo në mende e bëm pak të kompletume. Pa tjetër, unë e gjithë kom insistu, bilez, ju kom thonë edhe shokët mi të ofërë që skena e kërkon me qenë, do më thonë, një nivel tjetër në sensin e paracitjes, edhe publiku kur vjenë dërnë me po diqka tjarë zakonshme, nuk mjaftohet me diqka të zakonshme. Edhe këta shokët e mirë që i kom, që ka ndollë zakonisht me trenerë kanë skenë, gjithmonë kom insistu që mos mu vesh me trenerë. Sepse është njësoj si ndasëm, kur shkon të një shokë mi shku me shorëce. Nuk e ka lezetin. Edhe me uthy kjo që ka qenë dikur, s'ka derë se unë jom djallë, s'ka lidesh apo veshe. Po, besoj që këto barjera jënë te kalu, tash po i shoj edhe po mjerë mirë që edhe djemë po veshën me në gjyra që ma herët nështa i kanë braktis. Identifikume nështa në pëshvojse. Adin tash po gudzojnë ma shumë për i shoj që po veshën edhe pink edhe kuq edhe se për para kanë qenë këto dasit dhe me kë gjyrat e femnave. E femnave, që ashtu jënë bu. Tash jemi krejt njëjtë, që që mujmë me vesh, edhe na mujmë me vesh pak ma gjona, se u pat bu ndarje keqe kjo. Drine, ti ke studiu juridikun, apo? Edhe nuk është se të karo me praktiku, ndoshta veç... Fatë mirësisht, jo, uroj që mos me mra asë njerë. Uroj me pas komoditetin me jetu dherim fund në mënyrë dinjitoze, dinjitërshme prej koncerteve, prej muzikës. Kjo është diçka që nuk varët gjithmonë prej neve. është një rrugë me shumë papritëna, po gjithësëse duhet me punu fort, sidomos në këtë tregon tonë, se mujmë me qujtë treg, se nuk kjo është që kemi një industrit mirëfill të muzikës, sepse edhe jemi popull i vogël edhe shumë qka nuk është në vendin e duhen, po besoj që dëshira është, e se cilit ju e ame, është me bo punën që e donë mas shumëti, edhe fati i madhë në këtë rast është që nëse e bon punën që e donë mas shumëti edhe me u pagu prej soj. Do më thonë është fat me bo që me u pagu prej një punë që në rast e tjera e kishe bo dhe pa lek. Unë e gjithmonë kësha pas që me majtë koncertet, qoftë edhe... A ki majtë në koncert pa pare? Pa tjetër. Për hatër që shnis, apo që shë... Po, zakonisht qërej, është veni bojët kretë njojnë edhe nëse si e figur publike. Kështu që, pa tjetër që eksperiencat pa lek i kom me shok, po edhe eksperiencat kur s'mi kanë dhonë paret i kom pa ashtu me shok. Po flasë para 15 vjetëve. Se tash fatmirësisht nuk merëna me këtë pjesën, unë e pagesa me merët. E për në qatë ku krejt në fillim, krejt në fillimet e tua, a mos e ka zbeh atë dashni në drejnë ndaj muzikës, për po se që ka pëndodhë, që është s'poj mërë shëpore? Jo, pa joja, jënë raste të rala, për gjithësësi ka ndodhë për shokëve të mirë, ata e kam pas komoditetin edhe me thonë hajtë se... Najherë, hajtë se ma vonë. A kam pas qenë gjithë familjes me qenë ti në botën e muzikës? Besojnë, ndështëa prej babi duke di që edhe ai kitarist? Po, prej babi të kom pas gjithë më në bështetin edhe kom sot e kësoj dite. Nana ka qenë e prirur me, do më thonë,
me qenë skeptike, si çdo nën tjetër, po me qenë skeptike të kjo pjesë, sepse sot e kësaj dite nuk e merë muzikën si punë serioze, do me thunë edhe pse unë e moj koncerti gjithande edhe gjatë krejt vitit edhe muzika më ka hapë shumë rrugë edhe është diçka që e bëj me dashnin matë madhe, po si çdo nën ka pas qef që me shkundë sigurët në shta, edhe normalisht me studiu mjekësi, ose mu bo inxinjer, ose une se di në ajnon që ka të qef djali mi bo performus, ose artist, ose... Arti është gjithë ku një fështirë, do me thonë është një rrugë shumë e fështirë, që asë njerës është e sigurët. Sa të kanë dimu pra babi në këtë rast? Po babi më kanë dimu, sepse babi edhe ka qenë që puni lidhën me artë, edhe pëse nuk është aktiv, ka shumë vite, po... Ka ndimu edhe ka pas qefe dhe më ka shty për para, ma ka bu shumë qefin edhe kurse është dashnë. Po edhe një kosisht e kom kritik të zëshëm të gjdo hapi që e bëj, normalisht mendimi ti është shumë i vlefshëm për mu. Me këje i lidhën ti ma shumë, si fëmiu i madhë? Nana është gjithmonë nana, po në aspektin profesional muzikë, babi pa dyshim që është dhe ma kompetent me folë, sepse ka një... O pësë shumë gjonë të ditunisë për muzikë, s'kam dëgju shumë dëgjonë, edhe ajë gjithmonë ka furnizu edhe me muzikë, shtu historikisht, edhe tradicionalisht. Sot gjatë ditës, po për përsira disa intervista që i ke dhonë në të kalumën edhe mbuni përshypje, kështë thonë më një vend që në familje të unë gati këmë qenë maj parënësishme të më qenë fëmija i madhë, nështë ta krytë fokusit të fëmijë të se mandej ko marë kritika dhe me këpse po ankohësh, se po viktimizohësh. Po besoj që është diçka e natyrshme, që fëmija i madhë me qenë pak ma i parëndësishëm. Nështë ta o gëzimi parë, po me ko mandej vëmendja kalën të fëmijët e tjerë. Edhe, po, është diçka që e mendoj, po nuk është që të qahëm ose që më bjen keqë për atë pjesë. Okej, me folë pak për një të paktën për mu, por ndërsa edhe për ty, dy prej koncerteve më të bukura së fundmi, Rishtas, Shkodra edhe Prishtina, po ashtu më një datë shumë të rëndësishme të shënimet përvjetorit të pavarësisë. Të dyjat shumë të bukura, më një përmblidhe shumë të bukur i posh edhe në Instagram. Cilën e ki kështu të ma dveqonë prej shumë të fundit, apo i ki krejtë? Jo, koncertet ka shumë, do më thonë edhe është një kohë e gjatë relativisht, jërë në 15 vjetë, një trajektore që ka qenë gjithë kohës konstante, nuk ka pasë ramje drastike, ose normalisht se cili ka momentet e bukra dhe ma pak bukra. Une kom qef me imbajt me ndëtëm ato të bukra. Koncertit simfonik me orkestrë simfonike në Shkodër është diçka, pa dyshim që është e ashtë zakonshme, sepse është diçka që ndodhë rallë. Edhe artistat me karirë shumë atë gjatë që unë, mujnë mësë me pasë fatin me bo një koncert tjilë, sepse kërkon një përkushtim të malë, një punë tjarë zakonshme, një organizim logistik të papamë. Pas ta edhe financiarisht është një kosto e të mërshme. Por, une u hasa në momentin e durë, në vendin e durë, edhe normalisht orkestra e Shkodrës simfonike, si orkestra maj vjetër, u rikthy mas 35 viteve, edhe ata më fëtun mu për me rikthy orkestrën, edhe ishte një, bizë gjitha një ndërë shumë i ma, edhe është një koncert për mbamendje edhe për mu, po besoj që ka qenë shumë dinjitos dhe korekt, u është punu shumë, orkestri ka qenë fantastik, dirigenti ikonik i radio-televizionit, maestro Jetmir Barbulushi, i cili ka udheq 32-3 koncertet të festivalit RTS-s, në më tonë prej Vaqe Zeles e Këndej. Edhe dëshira, pa dyshim, është me bo edhe në vendet tjera kryesore, në qendrat tona, duke njësë edhe me Prishtinë, Tiranë, edhe në Shkup, si që kom bo atër kur kom qenë të te para 5 vjetëve. E mbojnë mend, edhe besoj që kam u bodhe këtu në një moment përshtatëshëm, si që thash është një organizim shumë i madhë, kom bisedu edhe me filharmoninë këtu, po edhe ata kanë orarin shumë gjeshur, kështu që duhet me gjetë një koordinim të përshtatëshëm mes palve, edhe me bo një gjatë tjilë, po besoj që kam u bo, kjo është një fazë tjetër
jam një mas koncerteve recitale që i kom bon krejtë qytetit, edhe në Shqipni disa her, edhe në Maltëzi, në, në Shkup, në Teatrin Nacional të Macedonisë. Që kjo është një fazë tjetër, kur të përmbyllet kjo, ma ndej shohim e bojmë, edhe që kjo është. Dreni, du me fol pak për muzikën në përgjithësi në vendin tonë, e që shpeshere pëjipet kjo epiteti që mas shumë të përbohen kanë komerciale, edhe ndoshta edhe artist që më parë i kanë qëndru besnik një zhëndri tjetër, ma shumë po janë të prirun me bukong komerciale, që nëse më pytë mu me ta zbërthy, nuk është që di me dalu po. Cila hynë të tjetra, po prej këndë vështrimit tëndë, apo duket që ka muzik të mirë, ka këngë të mirë, për shdo dhe qka ty mundet në përnaj radio me tra mundësia me i dëgju ose me i po në e kone. Gjo, komerciale është gjithë shka qka shitet. Komerciale, edhe unë e jom komercial në momentin që dalë në tregë edhe shitëm, edhe bëj koncerte për cilat paguam, nuk bëj koncerte humanitare, ose pa dyshim që shkoj edhe për që është humanitare, por komerciale, ko komerciale, e komerciale. Kjo atë shka përndodhë është, na përjetojmë në një periud t'ilë, jo na si Kosovë, po kjo është një fenomen global, që po na shoqënon viteve të fundit, edhe na jemi shumë të vezhël me i diktu trendet muzikore në botë, na thjesht jemi një kopje që çka ndodhë në botë, mundohemi me bo edhe këtu, me thonë kështu, me thjeshtësu dhe në atë pikë. Pastaj, muzika e ka hu për rëndësin që e ka pas dikur. Do me thonë, muzika nuk është diçka e domosdosh me njetë. Muzika thjesht na e bo njetën matë bukur. Muj me jetu pa to, po thjesht është ajo kripa në gjellën tonë për diqme. Muj me hongër një gjellë pak kryp, po nëse i shtojmë kryp është pak ma e shishme. Pastaj, muzika sëtë konsumohet dërisa na bojmë komplet diçka tjetër. Do me thonë është diçka sekundare ose terciare. Muzika na shoqënon dërisa shkrujmë një mesaj, dërisa flasim telefon, dërisa hajmë, është një farë fast foodi. Pastaj, koha është filtri maj mirë, koha ka me tregu peshën e se cilit prej artistave. Fatin tonë nuk mujmë na me paracaktu. Si që nuk mujmë me paracaktu fatin e një kongës. Na e shkrujmë një kongë, po kur, une nuk e din në i kompozitor që mundet me paracaktu fatin e një kongës që e shkrujmë. Do me thonë, kom shkru shumë kongë të cilat komendu që kanë me qenë hitet jashtëzakonshme, nuk kanë dohë diçka e tilë, dhe kom shkrujt kongë sa për me qenë në ujrat e tregut, edhe ka ndodhë diçka e komplet e papritën, publiku mas një ave e ka knu për i fillimit dherin fund. Në më thonë është koha ajo që ta tregon vendin ty si artist, edhe me qenë se edhe nuk kemi kritik në shtatë mirë fillë, cilët zakonisht për para kanë egzistu në televizionës, ka mujtë me dalë gjithë kushën televizion, është dashtë me plëcu një kriter, sa do minimal për me dalë në televizion. Kështu që besoj që ma mirë është një alon kohës, ajo pas taj të regon. Kjo është edhe me shkrimtarët, nëse një shkrimtarë është i mirë, a jeton 50 vjetë. Nëse është shumë i mirë, jeton 100 vjetë. Nëse një shkrimtarë është i arzakon shumë, si Shakespeare, si Pushkini, si mos t'i numroj tash. Qka s'mu më drejnë i heshme me dëgju? Qka s'muj? Unë e pak jom, për që ata i iki kësoj temë, unë jom pak radikalt, kur vjen punat e muzika. Sinqeresht, edhe s'kom të qef me folë. Adin, për muzik, s'kom të qef me folë për muzik, s'kom të qef me folë për fe, edhe s'kom të qef me folë për politik. Kjo puna muzikës është e shijesh? Sepse gjithmonë kjo s'kuptom. Pa, dyshim që është që është e shijesh, dhe unë e thonë gjithmonë që shia diskutohet. Pa shia. Do me thonë, shia diskutohet, po pa shia nuk diskutohet. Adin, se cili e ka shien e vetë, e ka vlerësimin e vetë, nuk muj me gjyku askon. Pastaj, qka muj me ndëgju, une, qka s'muj, muj me ndëgju shumë pak. Sidomos kjo, qka po në aservohet kove të fundit, mos thëmë, s'muj me ndëgju heqë. Okej. Me që nëse thea për politik, ta bërë një pytje për politik, pa, jo, vaj e gare. E dim që i ke pasaportën shqiptare,
edhe fatmirësisht besoj të ka rënë rasti që normalisht ju prej fillimit e ke vujtë edhe të jatë pjesën e liberalizimit të vizave, ndoshta të ka pezullu edhe artistikisht, po prej momentit të janarit nuk e di sa. Jam shumë i lumtur, po më vjen keq me tregu, po se kam akoma pasoshin e Kosovës. E kam, po më ka skadu afati. Ndërkohë të Shqipnisë kom prej vitit 2016. Prej vitit 2016, kur kemi shku në Brazil, në Rio de Janeiro, me dhonë koncert edhe në São Paulo, atëre në një takim në Gjermani me kryeministrin Edi Rama, ka qenë një takim, një koncert i nëntorit, i festave nëntorit në Düsseldorf. Une ja qava Allin edhe thashtë që s'po mui me lëviz, vërtet, i kemi humbë shumë shum herë koncertet në për Evropë, pas taj në festivale, pas taj në epshin për 2 ditë, e din shumë mirë, s'fa procedura ka lëshim, në epshin për 2 ditë vizat, në epshin për një hovë, së diçka. Edhe, pas taj e ko marë si artist, edhe jom shumë falenderus, gjithmonë. Edhe, unë ndaj Tiranës gjithmonë e kom atë sensin e falenderimit, sepse Tirana vërtet mi ka apë dyrt në gjdo aspekt pri fillimit. Edhe krejt... Tirana donë shumë. Më donë shumë edhe e du shumë. Kjo dashnia për me pas kuptim gjithmonë duhet me qenë reciproke. Por Tirana e ka bo ma serioze komplet këtë rukëtimin tem. Që prej shkuarjes par atje në vitin e largët 2019, atëre gjithë shka është bo ma serioze. Tirana ka qenë trampolin për mua artistikisht. Edhe normalisht që unë jam falënderues. Edhe gjithmonë kthehem, këtu është pa dyshim vendindja shtëpia jam, po edhe aty një farë shtëpie dytë që unë nuk e harroj asnjëherë. Ka vlerësu gjithmonë artistikisht, por edhe si njeri, e madje, po pate edhe shoqen Tiranë, të cilat i nje me njerë të pysin, hej, Anja Drenabazin, se më pëlqen shumë. Shumë mirë që pëtë pysin shoqet e jo shokët. Do këtë, jo shoqet, ka me të do ndrejtën dhe që tash, nëse ndryshon të qka të regoj. Do këtë shumë bukur, e nje, kështu, zhapo, po ju e keri ma shpesh tuk, nej. Shumë ju pëlqen qikave të Tiranës, po edhe të Prishtinës, nuk pej edhe të Kosovës. Me tonë që më vjen, me tonë që më vjen keq për këtë pjesë, gënjej, kështu që, po, vjen mirë. Njeri, se cili njeri, ka qef me i pëlqy gjithë kujtë, na gënjejmë nëse e thonë që s'kemi me pëlqy. Unë e majnë me një rast, Ardit Gjebrea ma pa të tregu një prej takimeve, edhe gjithmonë e marë si shambull. Më thonë, edhe aj artisti ma modest, edhe kanktari ma modest, më thonë ma i dopt, kur shkon me një festival, edhe i ka për edhe krejt yje, dëvërtetun prej kosh, a i shpeson gjithmonë që ka me marë qmimin e parë, ose dytë, ose tretë. Që se cili ka qef edhe shpeson që i pëlqen dikujt edhe ka qef me undi i vlerësum, me undi mirë, me u duk mirë, që nuk ka kur gjithë keqe. Po nëse hymë pak me laburu këtë farë pune, pse thuet edhe që Dreni është ideali romantik që zdo që kish pas qef me pas në kraj, e me të vërtet? Kjo është, kjo, nëse njësësh, unë jam romantik pa dyshim, sepse mjaftën nëse e ndëgjën një kong të amën edhe, krejt kong të është, krejt kong të mija jënë kong, pra ti aj i kongve, i prezvërtiti. Në është anë kong jo maj mirë se so. Okej. Ama ka diçka timën aty, sepse në funditës unë i shkruja ato kong. Okej. Edhe tekstit dhe muzikën, nështë që ka diçka nuk është që jo më, jo i sinqert. Okej, këtë kjo aspekti i privatsis, ma që sa kam të drejt të pyës. Jo, ti ki drejt me pyët zëtë shka, nuk ka pyët jetë keqë. Jo, e vërtit, po masis të kom po amot të edhe të kom shok, thashtë kurse i pak, po a jenë lidhja, a jenë single? Jo, nuk jom lidhja momentalisht, absolutisht. E vërcoj shumë lirinë edhe lëvizjen e lirë, edhe qenit i lirë. Pa dyshim që edhe lidhja e kodë vetëm, por... Për momentin jëmë një zogi lirë në hapsiren e Kosovës. Lidhjen e konsideron pak një farë lirije më të kufizume? Dëgjo, lidhja ka detyrime, ka obligime, ka përgjëtësi. Unë nuk iki përgjëtësive, nuk iki detyrimeve, nuk iki regulave, por me qenë se më pyte për tënë që e momentalisht jëmë. Jëmë i lirë, me sa e di unë. Oke, thash, më spitim zemrat e qikave dhe Tironës. Si sim, si duket, jo, qika, jo, që numrin e kejnë këtu.
Dajmë Romi. Tu e shkrujt poshtë, para me nda. Dremi, jemi në prag të kësaj nesë, një farë pramvere e bukur. Në prag të festave të fund vitit. Jo, i kemi kalu ato, po i kemi një pramvere që prej viteve... Të ka orë maherët, se zakonisht. Po, ka orë maherët edhe me temperatura mirë, po në aprishët pak nesër. E dizë po ja huqi me veshë, jenë në stëpë. Krejt që ashtë të krejt njej, që prap njej duhet nesër me do shala, me shku prap se ftof të kemi edhe shi. Qka kemi në muajin maj, ose a i ka dreni që shtu të ndome të pak të ndiso pri planeve ma të ndo? Nuk jonë qa që organizum, kisha pas qef me qenë, po gjithësëse është një farë vijet të cilin duhet me ndjek. Normalisht ka datat koncerteve që duhet mi respektu edhe që une me zi pres, sepse për mu momenti maj bukur i ditës është dalja në skenë, vërtet e duat moment, e respektoj dhe bëjt shmos për me jep maksimumin. Unë e vlerësoj shumë kër njerëzit vinë edhe të akushtojnë i dy orë shty, pa dyshim, pa, dhe me thonë, kanë shumë mundësi tjera për me shfrytzu ditën, kanë shumë punë tjera të cilat mujnë mi bo, por vinë edhe vendosin me të akushtu ty një dy orë shme të pa. Kështu që për mu është një gjahë shumë e shajt me dojnë s'kejnë, pra ndaj kom qef me bo maksimumin tim. Normalisht që kam e pas koncertet ndryshme, vera është gjithmonë pak ma e mbushën me aktivitete për të gjithë neve. Por një kosisht jom të punu edhe në studio në Kong 3, është një punë që nuk ndalon, nëse ndalojmë, unë basim gjithë shka edhe në këtë trendin e momentit edhe në këtë dinamiken e të shmendun, të haroj njerëzit. Kështu që duhet, unë e s'kom qef kur mu imponu, asë nuk jom të imponus, por duhet, sepse sa do të dvogël mund është me pas atë rethin e njerëzit cilë të ndjekin, është një farë obligimi konstant që ti duhet me jebë diqka. Me ju afru. Edhe pa dyshim që duhet me vazhdu me ndjerë kong të reja video tjera. A kujton në i moment ma ciklat shumë njëtë gjatë për promjime të andë në një skenë, në një moment, në një datë, në një reagim të papritu ndoshta prej mosës për para, ose në i moment shkëputje kështu të sepse jemi njerëz edhe mundet më nëndohë dhe shka. Ka shumë, ka momentet mira, ka momentet ma pak të mira, ma pak të kanëshme. Une... Këmë qef me imbajt me në gjithmonë ato matë bukra, e skenat jepë shumë momentet bukra, por ka shumë momente që ndodhin, sepse kur je live, ti e din edhe vetë. Oshtë të bëgjën të jetë. Atër është diçka që mundet me ndodhë në gjithdo moment, diçka e papritun, të cilin ti duesh me menagju në mënyrën matë mirë, ajo varët edhe me eksperiencë me kohë mësën. Po më ka ndodhë, për shambull, me qenë se e përmenë ma herët Düsseldorfin, mu në atë koncert ka qenë edhe presidenti aty atë ko, i Shqipnis, edhe për një pakujdesi, për një neglijenës të fonis, për shambull, 10 minutat e parë s'ka bo mikrofoni heq. Edhe ish një sol relativisht e madhe, Robert Schumann sol, do më thonë, mundën mi pasë në zonë 1.000 vetë në shtalë, një sol e famshme e koncerteve klasike, edhe 10 minuta u duke me bërtit, pa mikrofon, edhe kryesisht, se së më isha me nalë koncerin, kryesisht u duke mi u knu radhës parë, ku ish presidenti, ministrija e kulturës, kryeministri, edhe mi u knu veç atyne, sepse veç ata mu ishin me ndëgju pa mikrofon. Normalisht ajo mas 10 minuta u regullu, nuk di... Sa siklete pate, që se manifestojnë që të... Oshtë siklete, tash me ko edhe mundona... me u pajtu me fatin edhe me u pajtu me faktin që jo gjithë shka varet prej meje, do me thonë një në disa forca madhore të cilat mui me ta përcaktu fatin në momente. Por ndodhin, mandejim ka ndodh me shku mu helmu gjatë koncertit edhe me marim pozion edhe ka ndodh, do me thonë rastet të ndryshme, por... Që, jemi gjallë, alë. Gjallë, edhe shëndet shumë. Nuk e di, a i ledzon lojme që shkruhen për ty? Në për mediat shumë. Një kohë për shambull në Shqipni, kër në fillimet, atëre ka ndollë që portalit kanë vlu, që shtu edhe, dhe me thonë, një 1-2 vjet, ju mësu me atë vëmendjen që me qenë në portalit, në faqet para. E mas një kohë sëm ka po për shtypja asë një herë. Asë nuk ka po asë një herë në një shkrim që të ka pengur realisht për nga përmbojtja? Pa tjetër që ka pas, të skenës,
Po ti ke thënë që asnjëherë. Po shumë herë s'ka pas vërtet. Edhe atë kohë kom qenë lidhje, s'kom guxu edhe ashtu me pranu. Që që më kanë bo probleme në dy anë. Po ti me dy atë kregu. Po du me thonë që ka pas gjanat vërteta, ka pas pa vërteta, por se më kanë bo për shtypje, asë njerë, asë komendet si kom letëzu, asë. Sepse, unë e thonë gjithmonë, momentin që gjithë flasin mirë për ty, nuk është puna mirë diçka. Oshte pa mund shme mi u pëlqy gjithë. Nëse je shkrimtar, mund është me qenë Ismail Kadare, edhe ka shumë njerës që thonë së më pëlqenë Kadareja si shkrimtar. Edhe është drejtë legjitime e tyne. Mund është me qenë kuzhinjeri maj mirë, me Michelin star, po mundet mos me të pëlqy. Une nuk e kom atë kur se kom pasat si omni i detyrum, asë nevojnë se kom pasat mi pëlqy të gjithve. Edhe është e pa mund shme mi pëlqy të gjithve. Momentin që thonë gjithë që e djali mirë, s'ka kur gjë pëlqy. Një prej shkrimëve bilese fund me diska përshot titullin edhe klikova më ndej me po kriset mardonja e vlezërve nuk ndiqen më në Instagram e njëri tjetrin. A, jo, kjo ndodhë shpesh. Arti është e ka talent me të fshi gjithmonë. Për një përlami të vogë, a i mshin shumë herë. Po edhe ma qanim këthem, po. O shumë i mirë, po është pak impulsiv edhe reagon shpejt. Edhe jo mësu tash. Tash zdjej, bile zdjej e komë, halo, shok. Halo, se të një nga me këshur, tash nështë e kam bylla i Instagramin e bëjt i fond. A e më shele, qelë zdi që a bon, unë e smerë nga fort me. Okej, nuk më i pat pyte dhe për rinën, sepse dim që i keni një mardhanje shumë të ofert me njëni tjetren, edhe aj vlau i madhë që nuk e di, sa në të vërtit ke qenë aj vlau i madhë, kështu protektiv për motra. Arti është shefi i këti reporti. Une normalisht kom një lidhje shumë të fort me dytë, po Arti është aji ma protektiv, aji që kujdeset shumë për dytë, po për rinën së domas. Unë kujdesem, po nuk interferoj me jetën e saj privatë, asë nuk e di me kondel, asë sepse besoj që rina din me bo zjedit e saj. Edhe ndërsa Arti ka që jef me i ditë krejtë. Që që janë pushimet tipike ose më të bukrat për drenabazin, pushimet verore? Pushimet, që farë loj stilin pushimet? Pushimet më të bukra për mu, janë pushimet që une i praktikoj ka vite. Më pëlqen shumë deti, më pëlqen vera ma shumë, sepse nuk jam nëj skiator i zelëshëm, kisha pas qef me qenë. Po si jam edhe pushimet i bëj zakonisht varsisht për vendit ku shkoj me lujt, për shambull verës në Shqipni i kemi gjithmonë një farë turit jugut që i themi, i kemi nëj koncert në Zërmi, i kemi nëj koncert në Jallë, i kemi nëj koncert në Vlorë, edhe shkojmë që shtu një dit lahëm në Vlorë, një dit lahëm në Radhim, masa një lahëm në Himarë, në Himarë për shambull është një festival që e bënë në Lënë Cezari, që unë jam gjithmonë ose e hapi ose e mbylli, edhe shkojmë atjen me anije për shambull rrimë, pas taj edhe gjatë verës një herë ose dy në ullëqenë më bjenë me knu, qëtojmë pushimet e mi amat mira, dy dit aty, dy dit këtu, une e shioj shumë këtë pjesën e ndrimit të hoteleve. Karakterin e dhomës të hotelit, ja përcakton te dhe adin është një dhomë pa identitet, diqysh, dhe mu më pëlqen që kjo. Okej, pra drenjen me quna si resorte edhe det, nuk pas ka mundësi me shiu. Kom shku një herë, bashkë me Artin kemi qenë, edhe jo, nuk është që më ka pëlqy shumë. Kisjef ma shumë... Jo, me lëviz, me pa vendet të ndryshme, nuk, për mu, aj tipi luksit është i pa nevojshë. Ti bëfsh pushimet që shiki për shefi, edhe të shko vera që është mas miri, me shëndet, ti dhe familja që ka ka rëndësi. U knasha shumë, faleminderit që erdhe. Pas ka morë mali. Ambu një 5 vjetë që si vidal para kamerës bashkë, ka një pëse jemi po kështu, faleminderit shumë. Knatësi, faleminderit. Shihemi shumë suksese. Me që pojullem e marketingu, nuk e do është me falinderu edhe me stona, fares që na përkrohin, e ju pres këtu në studio, kam diska tjetër për të tregu më pasë.